Ky është shteti me qytetarët më të pasur në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Belgët janë më të pasurit në botë, me një pasuri mesatare prej 228.594 euro, si pas të dhënave nga raporti global i pasurisë të publikuar sot nga shtypi belgë. Si pas të dhënave të raportit global të pasurisë, pasuria mesatare e belgëve arrin në 228.594 euro. Kjo do të thotë se gjysma e të rriturve belgë kanë më shumë se 228.594 dhe gjysma tjetër më pak. Australia vjen e dyta në renditjen e raportit global me një pasuri mesatare prej 226.310, ndërsa Hong Kongu vjen i treti me 185.118.